Zoti Llova, ne kemi përmendur që vjet në maj kur Alfred Beleri u arrestua para zgjedhjeve, pse ka qenë një nga simbolikat e kësaj ftohje mes Ramës edhe homologut të tij grek. Çfarë do sjellin këto zgjedhje dhe zgjedhja ndoshta pas të dielës së Alfred Belerit edhe për raportet e Athinës me Tiranën apo të Ramës me vetë Mitsotakis? Gjithmonë raportet Shqipëri-Greqi apo Athinës dhe kanë qenë gjithmonë të ftohta, të ngrirë, asjer vlazore, asjer të sinqertë në krahasim nëse shohim me Italinë, me Gjermaninë, me Turqinë. Sepse Greqia mban ligjin e luftës, kemi thënë disa herë, sa mban ligjin e luftës, nga nxar mbi kokat e shqiptarëve dhe na tmerron. Atëherë edhe na kërcënon gjithmonë, mban çështjen pezull, çështjen çame, mban pezull zgjidhjen e pronave të shqiptarëve. Edi Rama në krahas, pa më parasysh për problemet e brendshme, apo për ato ekonominë apo mafinë brenda Shqipërisë. Në aspektin ndërkombëtar ka fituar luftën me Mitsotakisin, e ka fituar luftën me Greqinë, sepse ai ka pasur dëshmi dhe fakte dhe ka qenë një bashkëpunim shumë i frytshëm, një shërbim shqiptar të policisë së Shqipërisë që ka sjell fakte të tilla dhe Fredi Beleri, unë po e them pa nuk ka sekrete. 2015 ka qenë projekt i Greqisë për ta fituar Himarën dhe janë detektuar të gjithë muslimanët shqiptar të Vranishit dhe Borshës që janë afruar shëtësi Greqisë që do votojnë për Fredi Beleri në që ishin në zgjedhjet në 2000 para një viti në 2023-shin. Pra nuk është rastja, është investim i shtetit grek. E kuptoj. Sa do të nxitojnë vendimin tuaj drejtësia shqiptare për të dalë me një vendim të prerë? Ne thamë që sot u shty, po pritet apeli i GJKK-s për një vendim të formës të prerë për Belerin. Një vendim fajësie, pra i marrim të dy skenarët, një vendim fajësie do të shpallte zgjedhjet parakoshme për Himarën, ndërsa pa fajësie do të bënte që Belerit bëjtohej si kryebashkia aktualisht edhe kryetaria Bale e bashkisi marë pak ditë më parë dhe Ador Eqen nga drejtimi për arsye personale. Cili është skenari më i mundshëm sipas jush? Mendimi më është që në fund fare mendoj. Edi Rama ka raporte personale me zotin Mitsotakis dhe se ka qenë në shpinë e tij dhe ka ngrënë drek dhe ka një traditë lart apo dhe shqiptarët aty nuk kanë pragun e shpisë kemi. Dhe Rama ka qenë atje për drek i ftuar privatisht që Mitsotakis mund të arrijë një marrëveshje pasi zgjidhet eurodeputet, ai të tërhiqet nga mendoj unë. Nuk është se është kjo, po mund tjetë dhe kjo një skenar të tërhiqet si kandidat për Himarën dhe të thotë Ravëdhe të Elberirë mbajnë atje në Bruxelles, qire për vore e piri dhe për bekizimin e jugut Shqipërisë. Por, duke njohur diplomacinë e Rama, duke njohur dhe faktet që egzistojnë ke Rama dhe karakterin e tipë fort që kur ka të drejta i nuk të shkon te, shkon të aprish hot hotelin, shkon të aprish dhe shumë gjera tjera, shumë që nuk do arrijet asnjë marrëveshje diplomatike midis dy shteteve për rastin Belerit, sepse është një rast delikat, është një rast që i ka sjellë shumë dhimbje kombi shqiptar figura e Fredit Beleri, që nuk mund të përfaqësoj as pakicën kombëtare greke, as grekët, sepse është një hidraulik, me një kurs hidrauliku, ka marrë pjesë si mas akuzave në masakrën e Peshkëpisë, ka marrë është kapur në kalashët me armët, ka pasur parti ushtara në 95-ën, po në kufi me shtetin greko-shqiptar dhe duhet të themi atëherë ka dhënë urdhësi amerikane që të arrestohen, jo se arrestovi policia e Greqisë për shtetin grek, dhe policia amerikane dha urdhër që të dënohen dhe u dënuan të gjithë ata, edhe ka dëshmi shtetet bashkuara të Amerikës, si amerikane që Fredi Beleri ka qenë pjesëmarrës dhe kush i ka vrarë ato dy ushtarët, një oficer dhe një ushtar, dhe i ka vrarë një, jo Fredi Beleri, i ka vrarë një ish oficer apo ish punonjës si zbulim kundër zbulimit të Greqisë apo policisë greke. Edhe diçka të fundit, po. Edhe diçka të fundit zoti Llalla, mëshën se ne folëm për skenar dhe më erdhi në mendje tani, nëse Fredi Beleri zgjidhet deputet për Parlamentin Evropian, atëherë besoj do të kemi, nuk e di nëse mund ta them, një show apo një spektakël të fortë politik, se Parlamenti Evropian do të kërkojë që një deputet i tij të lirohet nga burgu dhe të vinë në Bruksel në sallën e Parlamentit. Po e pret Rama dhe vetë Mitsotakis një betejë të tillë, se Rama fillon fushatën për pak, ndoshta do t'i duhet një fitore e tillë. Një betejë e tillë të paktën. Nuk është rasti i parë i Beleri që Bashkimi Evropian ka pasur eurodeputet Burgos, apo të parë Burgos, kemi shumë raste edhe në Greqi me eurodeputet të takimitar, që u Burgos i gjatë kohës mandatit, bile kanë fituar edhe zgjedhjet në Greqi dhe për eurodeputet duke qenë në Burg. Por kjo do të jetë një spektakël i mirë sepse ne do shohim që zoti Rama do ta mundi përsëri zotin Mitsotakis si dhe shteti grek me figurën e Fredi Beleri, se ka shumë fakte. Nuk është se Rama e mund me forcë, e mund me fakte, dhe para fakteve, faktet janë kokforta. Asi gjë zdo bëjë Bashkimi Evropian, se dhe Bashkimi Evropian e ka dosë e Fredi Beleri, po është edhe Greqisë që e për kandidat. Pra ne do t'jemi kujtëshëm, përsa Bashkimi Evropian dhe shumë struktura tjera Evropiane i kërkuar Shqipëris vitin për deputetët, për kandidatët, për këshqytarët, ne pse mos kërkojmë vitin për figurat e hero deputetëve që përvajsojnë
të organizatë që ne pretendojnë të antarësohemi. Edhe pse unë jam pesimist që Shqipëria do antarësohet, por pse ne mos kërkojmë viting? A është një dënuar që ta përfaqësoj votën e eurodeputetëve të shtetasëve të Greqisë? Sa për atë, pakica kombëtare greke ka shumë figura të nderuara që mund ta përfaqësonin shumë mirë Greqinë. Figura që janë miqësore, shoqërore dhe vllazërore. Pse pikërisht janë gjetur tre mercenarë, Piero Dimon, Fredi Belej dhe Mondi Kolila. Këto tre janë të gjak shqiptarit, me gjunën e shqiptarit, por këto tre si familje këto për 100 vitësh i kanë bërë dëm shtetit shqiptar. Ashtu edhe këtë që Mondi Kolila është dhëndri apo kunati i Aleksandër Bumës, që në 2011-ën aksidentalisht u shtyp nga një makinë në targën Vlorës, mos gaboj, dhe grekët u munduan ta paraqitin Aleksandër Bumën si hero që mbrojti Greqizimin, mbrojti Himarën, ai u përplas me makinë dhe vdiq, ato e shpallën hero. Kjo është ajo. Dakor. Ironia me Greqinë ndaj shqiptarëve. Do të shohim nëse do të ketë një vendim nga apeli posaçëm në 14 qershor, nëse Alfred Beleri do të zgjidhet apo ja urë deputet në zgjedhjet e kësaj të diele, kështu që një tjetër analizë lëm ndoshta edhe për javën e ardhshme, zoti Llalla, të shohim se sa kemi qelluar sot. Ta përfundoj e kaq. Çelësat e Fredi Belej, dhe kam thënë që kur arrestuar janë hedhur në fund të detit. Atë dënimin 2 vjeçar do ta kryej dhe me nderat i mburkuash. Ndërsa për erë deputet ja uroj që sot do fitoj, është numri 4 i demokracisë së re më i votuar në fletë, sepse e një ka 4 që të votojnë, kështu që rrini rehat, nuk do dënohet në bazë të fakteve që med shërbimi shqiptar, gjykatës dhe prokuroria nuk ja ofrojnë medjave. Janë shumë fakte dhe me dëshmi sekrete të mbyllura. Dakor, zoti Llalla, të falenderoj, të përshëndes edhe ritakohemi. Faleminderit dhe juve, keni një shtunë të dietë të parë. Faleminderit. Thank you.